Pas disa vitesh në krye të shtetit shqiptar si president, Berisha nisi një politik autoritare duke e quar veten në një kurs për plasje me Amerikanët. Për plasje e parë, ishte arestimi i 5 minoritarve pas incidentit në postën e peshkopis në 10 prill 1994. Raportet amerikane për mënyrën se si Shqipëria po trajtonte minoritetin grek ishin shqetësuese. Amerikanët ndërhyjnë me njëherë dhe nënsekretari amerikan i shtetit, Timothy Worth, kërkoj të takoj me ish presidentin Berisha, por u refuzua. Ky është dokumenti deklasifikuar i ambasadës amerikane që tregon se si Berisha nuk pranoj të takoj me të dërguarin amerikan me gjithë ndërhyrjet pran ish ministrit të mbrojtjes Safet Zhulali dhe ish ministrit të jashtëm Tritan Sheu. Në atë kohë, Berisha udhton drejt Washingtonit për të takuar presidentin Clinton. Ky është dokumenti i gjithë takimit të zhvilluar në shtëpinë e bardhë, ku tema e minoritetit grek ishte ndër prioritaret. Gjatë qëndrimit në SBA të Berishës, gjykata e lartë në Shqipëri kishte liruar nga burgu minoritarët. Gjatë takimit me Clintonit, Berisha kishte premtuar se do të respektonte pavarësinë e gjyqësorit. Por sapo mbriti në Tiranë, ai shkarkoi Zev Brozin, të cilin thuhet se ambasadës amerikane ju desh ta nxjerr fshehurazi nga Shqipëria për t'i shpëtuar ndjekjes së shikut. Ndërkohë, ish ambasadori Joseph E. Lake u largua para kohe nga Shqipëria. Në vendin tonë erdhi më pas Mariza Lino, një diplomate që i solli shumë dhimbje koke Berishës. Në zgjedhjet e 1996-s ndodhi masakra më e madhe elektorale në historinë e Shqipërisë. Departamenti Amerikan i Shtetit i kërkoi publikisht Berishës që të lejonte ribërjen e zgjedhjeve në 40 zona elektorale, por ai refuzoi, duke thënë se zgjedhjet ishin më të mirat dhe lejoi përsëritjen në 17 zona. Për të larguar vëmendjen nga zgjedhjet shqiptare, Berisha në mënyrë tinzare po i frynte një klime konflikti në Kosovë, duke mbështetur politikanët më radikal kundër linjës së ish-presidentit Rugova. Paknajësia amerikane më pas u shpreh qartë nga ambasadorja Lino, ndaj së cilës shpesh i thtarët e Berishës organizonin edhe protesta kundër. Edhe vendet të tjera perëndimore reaguan ndaj Berishës, ndërsa FMN-ja mbajti një qëndrim shumë të ashpër kundër firmave piramidale në Shqipëri. Por Berisha e injoroi sërish dhe erdhi tragjedia e madhe 1997-s. Në vitin 1998, në kohën e grushtit të shtetit, Berisha detyroi amerikanët që t'i përdornin një gjuhë shumë të ashpër për ta detyruar të tërhiqej nga marrëzia e rrëzimit të qeverisë me dhunë. Izolimit ndërkombëtar të Berishës pas vitit 1998, ai u përgjigj me akuzë ndaj diplomatëve amerikan, duke e cilësuar ish ambasadorin Joseph Limpret si guvernator të paemëruar. Rikthimi në qeverisje ishte një periudhë qetësie në marrëdhëniet publike, por shpesh diplomatët amerikanë ndërhyjnë kur Berisha nisi sulmin ndaj medjave. Ngjarjet e 21 janarit të vitit 2011 u mbajtën shënim nga diplomacia amerikane. Ambasadorët amerikanë u sulmuan dhe u akuzuan nga Berisha nëpërmjet njerëzve të tij dhe gazetës së PD-s. Ambasadori Withers ishte një prej tyre, që u përpoq të njollosej edhe për tragjedinë e Gërdecit, ndaj tij u lobua në Washington edhe për ta larguar nga Shqipëria. Ambasadori Arvizu publikisht kishte marrëdhënie të mira me Berishën, por edhe ndaj tij nuk munguan etiketimet, ndërsa Donald Lu u vu në shënjestër për shkak të angazhimit dhe mbështetjes shumë të fortë që SBA i dha reformës në drejtësi në Shqipëri. Megjithatë, ambasadori Lu, me forcën e jashtëzakonshme të diplomacisë amerikane, detyroi me hire me pa hir të 140 deputetët, përfshirë edhe vetë Berishën, ta votonin reformën në drejtësi. Berisha nuk iku kurrë nga drejtimi në hije i PD-s, dhe shpesh diplomatët amerikan duhet të bisedonin me të për çështje kyçe. Mesazhet publike, diplomatit Palmer dhe kërcënimet ball për ball të diplomatëve amerikan në Tiranë për shpalljes si organizata të dhunshme të partisë më të madhe të opozitës janë disa nga lëvizjet e forta amerikane kundër politikës së tensionit që ushqente Berisha. Çfarë ka ndodhur kohët e fundit jashtë vëmendjes së publikut do të mësohet disa vite më vonë kur dokumentat të deklasifikohen. Por vendimi amerikan për ta turpruar botrisht ish presidentin, ish kryeministrin dhe ish kryetarin e PD-s është treguesi më i mirë i asaj që ka ndodhur, por edhe një paralajmërim i fortë për të tjerët që janë ende me pushtet në Shqipëri, duke u treguar se cili është fundi që i pret.